Koha të fundit kam pas një mori ankesash nga qytetarë të dy lagjeve të qytetit Bulqis në lidhje me faturimin e realizuar në muajin shkurt nga pjesës kanalizime Bulqis. Më vjen mirë që duhet të shëroj gjithë opinionin publik, por në veçanti konsumatorët e të dy lagjeve, që në tarifën në faturimin e muajit shkurt është implementuar dhe tarifa e largimit të urave të ndotur. Kjo për shkak se në ujësies kanalizime Shaha Bulqis, në 16 janar këti viti, është integruar dhe shërbimi i largimit të urave ndotur, një shërbim që më përpara ka qenë realizuar nga dërmarrja e shërbimeve publike në bashki. Janë transferuar nga bashkia 10 punojës në këtë sektor dhe është riorganizuar në kuadër të strukturës ujësiesit Bulqis. Duke marrë në konsiderat vendimin e Këshillit Bashkiak nr. 92 datë 22/12/2017 i konfirmuar për bazë ligjore nga prefeti Çagu Dibër, tarifimi u vendos mbi bazën e harximit të ujit pishëm në 10 lek në muaj për metër kub. Pra edhe njëherë sqaroj opinionin publik që nuk ka rritje të ujit pishëm dhe është si zënë veçantë tarifimi i largimit të urave ndotura për të përballuar shpenzimet e pagave dhe blerjes bazës materiale për sektorin e kanalizimeve të ujit zeza. Integrimi i shërbimit të largimit të urave të ndotura në dy lagjet e bashkisë Bulqis është bërë për shkak se është vendimi i qeverisë që detyron ujësiesa si Shaha që realizojnë furnizimin e ujit pishëm bëjnë dhe largimin e urave të ndotura. Pra edhe njëherë, sqarimi është korrekt, nuk ka rritje të çmimit ujit, është thjesht tarifim mujor i largimit të urave të ndotura. Ne jemi të bindur si ujësies edhe në studimin para-prak që kemi bërë, që pas investimit që të realizojë Bashkia Bulqis në të dy lagjet, ku do implementohet furnizimi me ujë me masa, do bjerë niveli i tarifimit edhe për ujin e pishëm, edhe për largimin e urave të ndotura. Dhe jam 100% i bindur që do ulet dhe tarifa që është sot në fuqi për sasinë në metër kub që do të largohet nga kolektorët e ureve zeza në qytet. Ndaj shqetësim edhe me bizneset, po edhe me institucionet publike, aq më tepër edhe me abonentët familjar, konsumatorët familjar të ujësiesit, që ky rritje çmimi ka qenë e menjëhershme, por jo mos cënohet pjesa e transparencës. Në kuadër të vendimarrjes së Këshillit Bashkiak, ne kemi menduar që gjithë seancat e këshillimit me bashkinë apo gjithë komunikimi me qytetarët është bërë para vendimarrjes së Këshillit Bashkiak. Pra edhe një herë mos abuzohet me termin nuk ka transparencë. Menjëherë pas integrimit të shërbimi, kam qenë i bindur që qytetarët do kenë një reagim më të shpejtë nga ujësies kanalizimeve, gjë që është vërtetuar kohët e fundit. Vetëm për muajin shkurt kemi pas 60 ndërhyrje në sektorin e kanalizimeve në të dy lagjet. Plus kësaj kemi bërë ndërhyrje edhe në një zonë të harruar siç ka qenë ujësies shërbim e krast, duke zhbllokuar gjithë historinë e kanalizimeve në bllokët e banimit në atë zonë. Ndërsa aktualisht ju ishit sot prezente edhe në median tuaj në lagjin e re dhe në lagjin e vjetër janë tre grupe pune që po bëjnë verifikimin punët domosdoshme dhe përmirësimin e largimit të ndotur në dy zona problematike dhe në një zonë afër spitalit. Edhe një herë garantoj qytetarët që reagimi nga ana e ujësies kanalizimit do jetë shumë i shpejtë. Ankesat kohët të fundit kanë qenë më problematike në këtë sektor dhe jo në furnizimin e ujit pishëm, ndërkohë që do ketë një reagim pozitiv ka pasur falënderim nga ana e qytetarëve për reagim të shpejtë për përmirësim të shërbimeve nga ujësies kanalizime Bulqis. Kjo tarifë do jetë e përhershme apo Kjo tarifë do jetë përshtatshme dhe do integrohet në faturën e çdo muaji që nga muaji mars abonentëve të ujësies Bulqis do të shkojë faturë e printuar dhe jo faturë fotokopje. Folëm për pjesën e transparencës. Si qytetar, si bizneset, si lavazhet, kanë të njëjtën tarifë. Keni Jo. një opinion për këtë pjesë? Jo. Është Po diferencuar. është e vërtetë kjo? Është diferencuar. Konsumatorët familjar tarifohen 10 lek për metër kub. Konsumatorët privat 15 lek për metër kub dhe konsumatorët shtetëror 15 lek për metër kub.
E një diferencim, po më diferencë më të madhe është në furnizimin me ujë pishëm. Për Bulqisën, ajo që më vjen çik më që e kam më problematik është lagje e re, sepse lagje e re në mendimin tim personal, jo si drejtues institucioni, lagje e re është furnizohet me një kohë shumë më të pishëm se sa lagje e vjetër, dhe ndoshta edhe tarifa e vendosur është çik më diskriminuese. Por duke parë problematikat që kam më shumë qytetin e ri, jam i bindur që banorët do na mirë kuptojnë dhe kjo të jetë një histori e përkohshme derisa të përfundojë dhe të finalizohet investimi për furnizimin me ujë të pishëm, e cila do ndikojë pastaj menjëherë edhe në tarifimin më pak sasi të tek ujërat e zeza. Në lidhje me performancën e shoqërisë, muaj nëntor dhe muaj dhjetor ka pas një performancë më pozitive. Fillimi i vitit ka një rënje, jo të konsiderueshme, për shkak se është dhe një mendësie e konsumatorëve që fillimi i vitit është shikë mjavasht, por ne po konsiderojmë çdo ditë, duke diferencuar shtresat nevojë, po konsiderojmë çdo ditë që të avancojmë dhe me mbledhjen e debive të prapambetura. Faturimi është një lloj, është afrofe. Dhe një faturim afrofe pastaj le edhe shumë evazion për grupe shoqërore të konsumatorëve të ushqesit. Po edhe një herë garantoj që nuk do ketë asnjë shkelje dhe do ketë masa drastike në ato punojnës që abuzojnë me detyrën. Në rastin konkret, ne kemi lënë porosit caktuara që në raport me akt marrëveshje për likuidimin e detyrimeve prapambetura të favorizohen shtresat e nevojë, ndërkohë që është vënë theksi dhe ka një plan mujor të integruar për mbledhjen e detyrimeve prapambetura. Kjo është bërë paraprit nga ana jonë, sepse do vim në rastin konkret kur mbaron finalizimi, kur mbaron në investimi dhe ne do jemi pronar normal dhe të plot mbi asetet të ushqesit. Sot nuk mund të ndërmarrim masa ekstreme ndaj qytetarëve që kanë shumë vite pa paguar për shkak nuk mund të bëjmë ndalesa kolektive tujt. Aq më tepër që sektori ushqesor është një sektor jetik dhe është shumë sensitiv tek qytetarët.